qytet, blokimi i rrugëve kryesore nis këtë të martë nga Rinasi e deri për rreth qendrës së Tiranës, masat do të vijojnë në datën 28 dhe 29, ndër të tjera ditarin e darkës do të ndiqni. Lirohet nga paraburgimi Ivan Gjushdako, i është kryebashkiaku i Durrësit, është lënë arrest shtëpie pasi ka kaluar afati 6 mujor i paraburgimit. Ndaj tij është vendosur mbikëqyrje policore 24 orë në banesën ku do të qëndrojë në Durrës. Dako arrestuar për shpërdorim detyre në qershor të vitit 2023. Majoranca është gati të tërhiqet nga amendamenti i amnistisë penale që lehtëson dënimet e zyrtarëve të dënuar nga gjykata e posaçme. Ministri Ulci Manja tha se nga propozimi i socialistëve përfitojnë vetëm 3 ish policë, por nëse kjo pengon votimin në parlament, Partia Socialiste bën një hap pas. Partia Demokratike e Bashkës reflekton për të votuar pro, ndërsa Bardhi e konsideron teatr politik. Rusia paralajmëron NATO-n me konflikt drejt për drejt nëse dërgon trupa në Ukrainë, siç sugjeroi presidenti Emmanuel Macron. Alianca e Veri Atlantike dhe po ashtu Shtetet e Bashkuara nxituan të sqarojnë se nuk kanë ndërmend të ndërmarrin një hap të tillë. Ju përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në këtë hapësirë informative të darkës në CNN. Unë jam Loneta Progni. Për herë të parë, Tirana do të mbajë një samit dedikuar Ukrainës. Samiti zhvillohet nesër, ndërsa sot në mbrëmje mbërrin në Tiranë presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky. Fokusi i këtij samiti do të jetë lufta prej 2 vitesh që po zhvillohet nga forcat ruse, ndërsa Ukraina ndodhet në luftë që prej 24 shkurtit të vitit 2022. Disa ditë më parë nga Shkupi, kryeministri Edi Rama e lajmëroi samitin në Tiranë dhe vizitën e Zelenskit. Ndërkohë në datën 29 do të ketë një tjetër samit me liderët e Ballkanit Perëndimor. Diskutimet do të përqendrohen në integrimin e Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian, si dhe te zbatimi i planit të rritjes ekonomike. Policia njofton marrjen e masave që garantojnë sigurinë në kryeqytet. Bllokimi i rrugëve nis këtë të martë nga Rinasi deri për rreth qendrës së Tiranës. Masat do të vijojnë edhe në datë 28 dhe 29, ndërkohë është zbardhur edhe agjenda e takimeve. Në orën 9, presidenti Zelenski do të ketë një takim në kryeministri me kreun e qeverisë Edi Rama. Në orën 11 nis pritja në Pallatin e Kongreseve, ndërkohë konferenca përmbyllëse mes Ramës dhe Zelenski do të jetë në orën 13:30 minuta. Majoranca socialiste u tregua e gatshme të tërhiqej nga amendamenti i amnistisë penale që ulte dënimin e zyrtarëve të dënuar nga gjykata e posaçme antikorrupsion. Ky vendim u përshëndet nga demokratët e Lulzim Bashës që njoftuan nga dishmërinë për të dhënë votat, teksa krau tjetër i rithemelimit i konsideroi si teatr këto zhvillime. Projekt ligji për amnistin penale mund të shohë dritën jeshile të miratimit në kuvend, pasi majoranca socialiste u tregua e gatshme të ishte dorë nga ulje dënimit për zyrtar të dënuar nga gjykata e posaçme. Ministri i Drejtësisë Ulci Manja pohoi se përfituesit e amendamentit që u kthyen në Mollsherri ishin vetëm 3 ish policë. A jemi të gatshëm ne që sigurisht të ulemi për këtë amendamentin? Po patjetër më të ulemi, sepse ne në variantin fillestar se kemi patur këto amendament. Por nëse qenë ka hataja për opozitën se pse do të përfitoj një vit ulje dënimi, le të themi, 3 ish punonjës policie të dënuar për shpërdorim detyre në Kukës, pa tjetër tërhiqemi, nëse është problem. Ndryshimit të qëndrimit nga majoranca ju përgjigjën pozitivisht demokratët e Lulzim Bashës. Sekretari përgjithshëm Enkeled Alibeaj pohoi se janë gati që t'japin votat për amnistin, nëse pranohet nga Partia Socialiste përfitimi i protestuesve opozitar. Ne mirëpresim tërheqjen e majorancës nga mos përfshirja e të dënuarve për korrupsion nga GKKO, gjykata për krimin kundër korrupsionit, duke qenë kjo dhe duke konsideruar ne një mbështetje e pa kushtëzuar për institucionet SPAK dhe GKKO. Dhe japim dakordsin ton që në amnisti të përfshien të gjithë protestuesit pavarësisht kohës dhe periudhës në të cilën kanë protestuar. Gjetja gjuhës së përbashkët mes majorancës dhe mbështetësve të Lulzim Bashës konsiderohet si teatër nga rithemelimi. Zhvillimet e këtyre 24 orëve të fundit nxorrën pa atë që shumë kolegë mi në fakt më thonin,
që po gatuaj, që ishte një teatër i përshtirë për zhvendosur vëmendjen nga protesta e 20 shkurtit dhe për fat keq këto orët e fundit po provojnë që ishte eksaktësisht kështu, një loj, bëj se kur zihemi, bëj se kur nuk bijem dakord, që pastaj shkojmë si çequa, siç tha Ulsiu, për të votuar ato që don qeveria. Gazmend Bardhi pohej se grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk do të bëhet pjesë e diskutimeve për këtë projekt ligj. Projekt ligji për amnestin penale do të votohet pro edhe nga deputetët e partisë për drejtësi, integrim dhe unitet. Këtë deklaroi në studion e debatit në ADY CNN Shpëtimi Drizi, por shtoi se nuk do të japin voton pro nëse projekt ligji parashikon edhe zbutjen e dënimit për persona që janë hetuar nga SPAK dhe gjykuar nga Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ne do të votojmë amnistin në çdo rast që do vi, sepse kjo është detyra jonë, për të dhënë mundësinë atyre njerëzve të rehabilitohen, pra këta që janë me dënime të lehta. Unë sot më adresohen edhe raste, për shembull, të një nëne më shkruan të dikush nga familja e saj, ishte një nënë që kishte 4 fëmijë jashtë. Pra si akt klemence për gjithë këtë barë shumë të madhë, sepse kemi një situacion shumë të ashpër për këto që quhen dënime të lehta, duke fut këto alternative, pa dyshim që janë kundra për ato që... Atër, Zotit Drizi, ju e votoni amnistin penale pas një kushtëzim, pas një zbrapsi dhe pas një nevojë për kompromis me palën tjetër. Janë kundra, po që edhe me të burgosë dhe bëjmë kompromis të. Ne pak në këtë të votojmë ashtu si që është, sepse të lecojmë edhe jetë e tyre të zbrazëm dhe burgjet, sepse në qëse kapacitet dhe burgjet janë 100%, Bugjet shqiptare sot janë 105%. Pra, për ju klauzola e gjykatës nuk është e diskutueshme. Sot i kemi, është më e fundit, po do vidhë aty. Sot ne kemi bugjet 105%. Pa dyshim që nuk është rasti që ne këtu të amnistojmë ata që janë të dënuar nga qikoja apo që janë nën hetim nga SPAK. Ilirian Celibashi i kërkoi Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore të adresojë vendimet e gjykatës kushtetuese sa i takon votimit të emigrantëve, duke ia thënë në sy se pa plotësimet ligjore nuk do të ketë votim nga jashtë. Gjatë një seance dëgjimore në komision, ai dha edhe disa rekomandime të tjera si rikthimi i numërimit në qendrat e votimit dhe shtrirjen e teknologjisë në të gjithë vendin. Ilirian Celibashi i paraqiti Komisionit të Posaçëm kërkesat e tij për amendimin e Kodit Zgjedhor, ku krahas atyre teknike si depolitizimi i komisioneve zgjedhore apo reduktimi i qendrave të votimit në zonat urbane, ia tha në sy parlamentarëve se vota diasporës nuk implementohet nëse nuk plotësohet kuadri ligjor. Më ndjeni nëse e them kaq trotsh, por nëse nuk plotësohet ky boshllok ligjor, ai sa ju e konsideroni se jeni ju ata që do të vendosni, nuk do të ketë votim nga jashtë. Në komision Celibashi adresoi edhe çështjen e teknologjisë, duke u shprehur se KGZ është gatshme ta shtrijë atë në të gjithë vendin, nëse ka vullnet politik, ndonse pohoj si teknologjia në vetvete nuk i zgjidh të gjitha problematikat e konstatuara në zgjedhje. Nuk mund ta them, të paktën për eksperiencën që kam me zgjedhjet, që aplikimi i elektronikës do të na zgjidhë çdo problem që ne kemi me zgjedhjen në Shqipëri. Elektronika nuk ta zgjidh çështjen e shitjes së votës. Mbledhja e komisionit zgjati më shumë se 4 orë, çka u reflektua edhe në debatin ndërmjet antarëve, ku bisedat serioze u zëvendësuan nga batutat. Shkak për një situatë të tillë ishte edhe propozimi e Enkeleda Libeajt, që votimi të zgjatet në 2 ditë, të shtundet të diel. Është që procesi votimit të shtrihet në një ditë, po në 2 ditë. Do të preferoja për vete, edhe kam një sugjerim, një mendim që të votoj ditën e shtunë, jo ditën e diel. Më nxit shumë ky zoti Alibe. A ka në një formë të re teknologjike në i loj skanimi të trurit të njeriut për të shpërë vullnetin reali pa të rysnuar nga influenza që mund të kenë njerëzit? Në këtë ditë do më thënë si të një saj pyetje me thënë të drejtën. Se ka përgjigjen brënda kjo pyetje. Qeveria të shifet në pasyre të kuptoj se ku është problemi. U më vje keqë u keni dhe shumë votus, pak se u vjeti shumë. Si do mos kjo partia jo dhe zodi Alibe ka e shumë, do do dy ditë për të votuar. Po me batutë u kalua dhe shqetësimi ngritur për mundësinë e manipulimit të procesit zgjedhor. Ku e dimë që zbëhet me shitblerje? Ku e dimë që patronazhista nuk e bën këtë gjë? Ku e dimë që voton ai individ dhe nuk voton dikush tjetër për të? Kot bën ChatGPT, ja ku të kanë ty, je automatik ChatGPT. S'ke nevojë për tërmet nuk jam. Tërmeti është fenomen natyror valla. Jo, vetëm ne lëvizje të tokës, unë jam të skem të tokës, ti je tërmet. Tjerat përpiqen. Për tjerat përpiqen.
Në mbyllje, komisioni vendosi vijimin e seancave dëgjimore, edhe në mbledhjen e ardhshme, me përfaqësuesi institucioneve të tjera, përpara kalimit në fazën e prezantimit të ndryshimeve të kodit zgjedhor. Në ditën e 57 të protestës, Sali Berisha fjalën e tij nga balkoni i banesës u dedikoi të rinjve. Sipas tij, të rinjt do të marrin në duar fatin e vendit dhe u bëri thirrje që të reagojnë. Berisha, duke folur për protestën e 20 shkurtit e cilësoi si piknisje të aksionit kundër rrëzimit të qeverisë, po ashtu kreu i ri themelimit kërkoi edhe një herë që të ketë qeveri teknike. Edhe para disa ditësh theksova dhe sot prap do them, 20 shkurtin të mos e konsiderojmë si arritje, por si piknisje, si piknisje, si piknisje për të përball, për të përball me një armik të egër të votës sonë. Ne jemi njerëz të vërtetës. Ne e dim se me Edi Rama nuk ka zgjedhje, por e dim se votën nuk e japim kur, nuk e dorëzojmë. Ndaj dhe qeveria teknike është detyrimi ynë absolut para çdo shqiptari, para Shqipërisë, pa të ardhmeson, të gatshëm, të gatshëm për të gjitha sakrificat që t'u japim shqiptarve votën e lirë, dignitetin që meritojmë. Kryeministri Bashkiaku i Durrësit, Ben Gjushdhako, nën akuzë për shpërdorim detyre në dy raste është nxjerrë nga qelia pas rreth 9 muajsh me vendim të gjykatës posaçme. Ndaj Dakos, GKKO-i ka caktuar masën arrest shtëpie me mbikëqyrje policore 24 orë, pasi kanë kaluar afatet e paraburgimit. Rreth orës 9:10, Dako i shoqëruar nga një makinë policie larg burgun e Durrësit. ADCNN ka siguruar pamjet e këtyre momenteve. Jashtë e prisnin disa familjarë të tij, të cilët e përqafuan dhe më pas makina e policisë ka vijuar drejt banesës, ku ai do të qëndrojë në masën e sigurisë arrest në shtëpi me mbikëqyrje policore. Vendimi i sotëm i GKKO-s detyron Ben Gjushdhakun të mos largohet nga banesa e të mbikëqyrjet 24 orë me policë. Ndërtimi i hekurudhës Vorhani i Hotit do të nisë vitin e ardhshëm dhe parashikohet të përfundojë në 2029-ën. Nëpërmjet saj pritet të udhtojnë 2.3 milion pasagjerë çdo vit. Nga pika e vdekjes në Rizgjim, pas marrëveshjes UAS me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, hekurudha Vorhani i Hotit do të nisë ndërtuari pas një viti. Vepra infrastrukturore gjatë 120 km që lidh Shqipërinë me Malin e Zi pritet të përfundojë në vitin 2029. Hekurudha do të kushtoj rreth 356 milion euro. Parashikohen të ndërtohen rreth 12 stacione, të parashikohen rreth 12 ura, të jenë pjesë e projektit, ndërkohë që kozjata e udhëtimit është diku rreth 1 orë gjysmë, 2 orë, nga Durrësi në Tuzë. Parashikohet që të përpunoj rreth 900-950.000 tonë mallra në vitë, dhe pasajgjer rreth 2.300.000 pasajgjer në vit. Ndërkohë, vitin e ardhshëm pritet të përfundojnë edhe punimet për rehabilitimin e hekurudhës Tiranë-Durrës, zjatimin e rinas. Vlera totale e këtij investimi shkon në 120.5 milion euro, gjysmën e së cilës do ta financoj buxheti i shtetit. Ndërkohë, ka përpjekje në lidhje me gjurmë të reja hekurudhore, siç është rasti i Durrës-Prishtinë, është një gjurmë e re hekurudhore e cila ka piknisjen të identifikuar dhe pikën fundore, le të themi, por kalon një gjurmë të re, thjesht në territorin shqiptar, po dhe në atë të Kosovës. Jemi në fazën e studimit të fizibilitetit, i cili do zgjasë deri vitin që vjen. Ndërkohë që ka një studim fizibiliteti dhe për lidhjen e Shqipërisë me Greqinë. Po pse kjo vëmendje e shtuar tek hekurudha? E para për të konsoliduar infrastrukturën e hekurudhore,
e dyta për të rritur ndërlidhjen me vendet e Ballkanit, por edhe ndërlidhjen me korridoret paneuropiane, të cilat e kalojnë le të themi shtrirjen apo efektin për te vendeve të Ballkanit, kalon dhe në vendet e Bashkimit Evropian më tej. Aktualisht, në vend gjatësia rrjetit e kurudhor në shfrytëzim është rreth 224 km. Në funksion janë linjat e kurudhore Durrës-Librazhd, Gjorm-Kufi dhe Durrës-Kashar. Sipërmarrjet shqiptare do të mbështeten financiarisht nga Bashkimi Evropian pavarësisht se vendi ende nuk është pjesë e Unionit. Kjo fal marrëveshje së firmosur mes qeverisë së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Projekti ka një vlerë 40 miliard euro në total. Do të duhen vite të bëhemi pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian, por kjo nuk do të thotë që sipërmarrjet shqiptare të mos mbështeten financiarisht nga Unioni. Një marrëveshje e Shqipëri BE vjen në ndihmë për këtë. Këto programe po fillojnë të bëhen të ofrueshme, pra po ofrohen për Shqipërinë si pjesë e një procesi më të madh që quhet integrimi përshpejtuar. Në kuadrin e integrimit përshpejtuar, Shqipëria dhe vendet e tjera kandidate mund të bëhen pjesë e nismave të ndryshme evropiane edhe pa qenë ende antar me drejta të plota. Programi ka për synim të rrisë aftësinë konkurruese të sipërmarrjeve të mesme ekonomike, të krijojë lehtësi në tregje, të modernizojë industrinë dhe të krijojë kushtet për ekonomi të gjelbër dhe digjitale. Programi synon që të mbështesë nisma, biznese, iniciativa, OEQ që ose duan të adresojnë problemet e tregut përbashkët ose duan të përfitojnë nga tregu i përbashkët. Nëse propozimet vlerësohen të suksesshme, bizneset shqiptare mund të marrin pjesë së bashku me ato të vendeve anëtare në nismat e financuara nga BE. Shqipëria ka aplikuar për një nga shtyllat e programit. Programi ka disa shtylla për të qenë sinqert, është një program me gati 40 miliard euro investime. Pjesëmarrja në këtë program i shërben përmbushjes së objektivave për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në veçantë në kapitullin politikat industriale dhe ndërmarrjet. Takimet për dinarin serb në Bruksel përfunduan pa rezultat sipas ndërmjetësuesit Lajçak. Ai kërkon që këtë çështje ta shndërrojë në një kaos politike të dialogut, ashtu siç dëshiron edhe pala serbe. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, që ishte në takim, konfirmoi se plani nuk preket dhe se ofroi të gjitha zgjidhjet ligjore të mundshme. Bashkimi Evropian vjoj të mbajë dinarin serb në Bruksel. Raundi i negociatave mes delegacioneve të Kosovës dhe Serbis nuk prodhoi rezultatin e pritur nga ndërmjetësuesi i këtij takimi, Miroslav Lajçak, i cili e konsideroi event në kuadër të dialogut. Përshëndes për kushtimin e palëve për të gjetur një zgjidhje të qëndrueshme për komunitetet e prekura nga rregulloria e fundit e Bankës Qendrore të Kosovës. Takimi i sotëm i dialogut ishte një hap i parë i rëndësishëm, por shumë pikpyetje politike mbesin pa përgjigje, nevojiten edhe takime të tjera. Ky qëndrim i zyrtarit të BE-s përkon me atë të delegacionit serb, por jo me atë të delegacionit të Kosovës. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, i pranishëm në Bruksel, njoftë se në takimin me palën serbe, rregulloria për dinarin nuk u vendos në diskutim apo kundërshtua nga BE. Janë ngritur disa shqetësime për ndikimin e mundshëm të qytetarët tanë të komunitetit serb. Ndaj edhe është vlerësuar nevojshme pjesëmarrja për të dhënë sqarime të duhura lidhur me këto shqetësime, si dhe argumentuar praktikisht mundësitë ligjore dhe teknike ekzistuese të transferimit të mjeteve financiare. Guvernatori Sari Mëtese ka dhënë me detaje zgjidhjet e mundshme teknike të transferimit të parave përmes kanaleve bankare dhe me transparencë për të lehtësuar kalimin e atyre fondeve nga Serbia për në llogaritë përfituesve në euro. Kjo deklaratë rrëzon edhe pretendimin e Lajçak, po ashtu edhe të kryenegociatorit serb. Petar Petković kërkoi që zgjidhja për dinarin të gjendet në nivel politik, duke predikuar mesazhin e vazhdueshëm që rregulloria e BÇK-s ndikon në mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Kryenegociatori i Kosovës Besnik Bislimi ka refuzuar pjesëmarrje në këtë takim dhe hedh poshtë që kjo çështje e brendshme dhe mbi të gjitha e një institucioni të pavarur nga qeveria të shndërrohet në politike apo të bëhet pjesë e dialogut. Revista e njohur e rezervistëve të ushtrisë gjermane jep alarmin për rrezikun e lartë të sulmeve të reja të ngjashme me ato të Banskës nga paramilitarët të serb. Kjo media shkruan se vitet e fundit presidenti Vučić ka shpenzuar shumën maramendse prej 3 miliard eurosh për blerjen e armëve. Serbia po planifikon sulme të reja në Kosovë si ai Banskës.
Kështu shkruan në revista e rezervistëve të ushtrisë gjermane, rezervistën Verband, që ka publikuar një shkrim ku analizohen të gjitha detajet, nga betejë verbale për dinarin te shpenzimet maramendëse të Beogradit për blerjen e armëve, e deri te situata e brisht në veriun e Kosovës. Kjo media thekson se presidenti serb Aleksandar Vučić po ngjall panik tek serbët e Kosovës me pretendimin se 32.000 punonjës dhe 30.000 pensionist do të mbeten pa dinar. Konfliktet mes Kosovës dhe Serbis mund të përshkallëzohen në çdo moment në atmosferën e nxehtë. Vučić ka vite që punon për të ndikuar në mjedisin geopolitik, në mënyrë që rimarja e Kosovës të duket e mundur. Që nga viti 2014, kur ai u bë kreu i qeverisë, Serbia ka investuar 2.9 miliard euro në modernizimin e ushtrisë së saj, një shumë e madhe për një vend me vetëm 7 milion banor. Revista ushtarake gjermane thekson se industria vendase e prodhimit armëve në Serbi është mjaft e fuqishme, ndërsa Kina po rezulton një furnizues i madh armësh për Vučićin, pasi Rusia nuk ka më asgjë për të eksportuar për shkak të luftës së nisur në Ukrainë. Ata do të ishin në gjendje të ndalonin një sulm tankesh nga Serbia, por ekspertët nuk besojnë se Vučić do të guxojë të nisë një fushat klasike ushtarake me tanke dhe këmbësori kundër Kosovës. Gjithashtu përmende dhe armatosjen e Kosovës me 246 raketa anti-tank Javelin nga Shtetet e Bashkuara. Sipas revistës gjermane, më shumë gjasa veprimet serbe do të jenë vetëm përmes komandove si ato që u panë më 24 shtator në Banjsk, ku burrat e gjelbër, pra forcat speciale serbe, duke ndjekur shembullin e Rusisë në Ukrainë, të përpiqen të shkaktojnë trazira në Kosovë me qëllim destabilizimin e këtij shteti. Dy serb janë shpallur fajtor për sulm ndaj trupave të KFOR-it në Zveçan në muajin maj. Të dy janë dënuar me nga 6 muaj burgim, por njëri është zëvendësuar me gjob. Politika kritikon prokurorin për mungesë akuzave për ngjarjet në veri, por juristët thonë se drejtësi si duhet ko. Radoš Petrović dhe Dušan Obrenović janë shpallur fajtor për sulmin ndaj trupave të KFOR-it në Zveçan në maj të vitit kaluar. Paraprakisht, të dy serbët kishin pranuar fajsin dhe kishin arritur një marrëveshje me prokurorin speciale. Gjykata themelore në Prishtinë i gjeti fajtor për veprën pjesëmarrje në turm që kryen veprën penale dhe huliganizëm. I akuzuari me iniciale RM është shpallur fajtor dhe është dënuar me dënim me burgim në kozjatje prej 6 muaj, që me pëlqimin e të akuzuarit është zëvendësuar në dënim me gjob në shumë prej 6.000 euro. I akuzuari me iniciale DO është shpallur fajtor dhe është dënuar me dënim me burgim në kozjatje prej 6 muaj, dënim në të cilin do t'i llogaritet koha e kaluar nën masën e paraburgimit. Së fundmi, politika në Prishtinë ka kritikuar prokurorin për mungesë të akuzave për ngjarjet që ndodhen vitin e kaluar në veri. Konsideroj që ky presion që po vjen nga politika është tërësisht i paarsyeshëm, drejtësia e do kohën e vetë, për një akt akuz duhet të zhvillohet me sukses procedura e hetimeve, edhe para se gjithash më mirë është që të pritet një kohë e caktuar, të kemi hetimet e mirëfillta, ku faktet të vërtetohen me prova dhe nesër kur të gritet akt akuza ajo t'i kaloj filtrat në gjykatë. Për rastin e Banjskës ende nuk ka akt akuza, por rasti vlerësohet me kompleksitet. Sipas legjislacionit kosovar, hetimet mund të zgjasin 2 vjet, por në raste të ndjeshme mund të shkojnë deri në 3. Unë mendoj që prokuroria do ta trajtoj këtë rast me prioritet, mirë po 6 muaj ditë nuk janë as pak shumë këtë aspekt, duke pas parasysh kompleksitetin e këtij rasti penal. Është një rast penal shumë i komplikuar, me shumë të akuzuar eventual, ku ka ndodhur shumë zhvillime dhe natyrisht që duhet analizë. Në protestat e maj të vitit 2023 ishin plagosur mbi 90 trupa të KFOR-it, ndërsa një ushtari hungarez i ishte amputuar këmba, ndërsa në Banjsk mbeti i vrarë rreshteri policor Afrim Bunjaku. NATO nuk do të vendosë trupa ushtarake në Ukrainë, kështu kanë theksuar disa vende të NATO-s përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermaninë dhe Britaninë e Madhe. Ata janë kategorisht kundër dislokimit të trupave toksore në Ukrainë, pasi presidenti francez Emmanuel Macron tha se në një konferencë
ku ishte i pranishëm edhe Zelenski se asgjë nuk duhet të përjashtohet. Komentet e Macron nxitën përgjigje nga vende të tjera europiane dhe anëtare të NATO-s. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden beson se rruga drejt fitores është ofrimi i ndihmës ushtarake, kështu që trupat ukrainase të kenë armët dhe municione që u nevojiten për të mbrojtur. Më herët sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg mohoi faktin se trupat do të dërgoheshin në Ukrainë. Megjithëse ai këmbgulis se alianca do të vazhdojë të mbështesë Ukrainën, e cila nuk është anëtare e NATO-s. Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov ka paralajmëruar konflikt të drejtë për drejtë nëse trupat e NATO-s vendosen në Ukrainë. Armpushimi mes Izraelit dhe Hamasit mund të arrihet në javët e ardhshme. Këto e thot presidenti amerikan Joe Biden, i cili flet për progres në negociatat e zhvilluar në Katar. Sipas burimeve, marrëveshja që po shqyrtohet nga Hamasi përfshin 40 ditë armpushim gjatë muajit Ramazanit dhe lirimin e 40 pengjeve izraelite për 400 burgosur palestinez. Izraeli është i gatshëm të pezullojë sulmet në Gaza gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit në një armpushim që mund të firmoset që javën ardhshme. Është presidenti amerikan Joe Biden që e thot diçka të tillë, mes raportimeve se është shënuar progres në negociatat e vazhdueshme mes përfaqësuesve të dyja palëve në Katar. Këshilltari im i sigurisë më tha që jemi afër edhe pse nuk ka përfunduar ende. Shpresoj që të hënën e ardhshme të kemi armpushim. Hamas po shqyrton një propozim të dekorcuar gjatë një takimi në Paris javën e kaluar mes Izraelit, SBA-s dhe negociatorëve nga Egjipti dhe Katari, që vlerësohet si shtysa më serioze drejt armpushimit deri më tani. E me gjithë shpresat që vinë nga Washingtonit, dy zyrtarë të Hamasit sugjeruan se deklarata e Biden se ujdia ishte arritur në parim, ishte e parakoshme. Si pas tyre ka ende pengesa që duhen kaluar. Çështjet kryesore të armpushimit dhe tërheqjes së forcave izraelite nuk përcaktohen qartë, çka vonon arritjen e një ujdie, tha njëri prej zyrtarëve për agjensinë e lajmeve Reuters. Si pas një burimi të afërt me bisedime, draft propozimi parashikon 40 ditë armpushim, gjatë të cilave Hamasi do të lirojë rreth 40 pengje në këmbim të 400 palestinezve të burgosur. Izraeli do të ripoziciononte trupat jashtë zonave të rrethuara. Banorët e Gazës, përveç burrave në mosh lufte, do të lejoheshin të ktheheshin në zonat nga ku ishin evakuar dhe ndihma do të përshpejtoheshin. E megjithatë, propozimi duket se nuk përfshin kërkesën kryesore të Hamasit për fund të përhershëm të luftës dhe tërheqjen e trupave izraelite. Arm në këmbim të ushqimeve, ky është pakti i fshehtë midis Moskës dhe Penjanit për dërgimin e miliona predhave dhe armatimeve në Moskë, perëndimin gre alarmin se armët do të përdoren në Ukrainë. Korea Veriut ka nisur 6700 kontenjere me miliona predha artillerie në Rusi. Njoftimi vjen nga mediat koreane jugore që citojnë për këtë informacion Ministrinë e Mbrojtjes në Seul. Njoftimi shihet si sinjal se dërgesat e armëve nga vendi komunist drejt Moskës vazhdon. Furnizimet ushtarake janë dorëzuar për të mbështetur luftën e Moskës kundër Ukrainës në këmbim të ushqimit dhe nevojave të tjera, shtoi ministri i mbrojtjes së Koreas së Shin Won Sik. Sipas ministrit koreano-jugor, kontenjerët mund të kenë pasur mbi 3 milionë predha artillerie prej 152 mm apo 500 mijë predha prej 122 mm. Ka gjasa të jetë një përzierje e këtyre dy llojeve dhe mund të themi se të paktën 7 milion predha janë dërguar. Qindra fabrikat të municioneve në Korenë e Veriut po operojnë me 30% të kapacitetit të tyre për shkak të mungesës së lëndës së parë dhe energjisë elektrike, ndërsa nga ana tjetër, fabrikat që prodhojnë municione të artillerisë për Rusin janë duke funksionuar me kapacitet të plot. Një dokument i publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit javën që shkoi tregonte se Penjani ka dërguar 10.000 kontenjer me municione apo materiale të tjera në Rusi që nga muaji shtator i vitit të kaluar, dhe në këmbim Korea e Veriut ka marrë prej Moskës gati 9.000 kontenjer, kryesisht me furnizime ushqimore, të cilët kanë ndihmuar në stabilizimin e çmimeve në veri. Në nëntor Bashkimi Evropian dënoi raportet për transferime armësh midis Penjanit dhe Moskës, duke shprehur shqetësimet për dërimin e tyre në Ukrainë. Lufta në rripin e Gazës ka shtuar kërkesën për një armpushim të menjëhershëm në Gaza. Reagimet të Joe Biden për armpushim mes palëve, Netanyahu ju kundërpërgjigj duke përmendur mbështetjen e madhe që ka Izraeli nga populli SBA-s.
Izraeli po e vretur rinë qëllimisht për palestinezës në rripin e Gazës. Kështu ka deklaruar në një intervistë ekskluzive për gazetën britanike The Guardian, Michael Fakhri, raportues i special i OKB-s për të drejtën e ushqimit. Privimi i qëllimshëm i njerëzve nga ushqimi është padyshim një krim lufte, shtoi ai. Nga këndvështrimi im, si ekspert i të drejtave të njeriu të Kombeve të Bashkuara, kjo është një situatë gjenocidi. Në qytetin Rafah, ku Izraeli aktualisht po fokuson sulmet ushtarake, 5% e fëmijëve nën 2 vjeç janë të keq ushqyer në mënyrë akute. Në të gjithë Gazën, 95% e familjeve po kufizojnë vaktet dhe madhësinë e porcionit. Megjithatë, edhe ato pak ushqime që njerëzit kanë, u mungojnë lëndët ushqimore dhe thelbësore që njerëzve u nevojiten të rriten shëndetshëm. Frikën për rritjen e urisë masive në rripin e Gazës e dha edhe presidenti amerikan Joe Biden, i cili para Kongresit amerikan kërkoi një paketë ndihme humanitare për Gazën, por në të njëjtën kohë edhe një paketë shtesë për të forcuar mbrojtjen ajrore të Izraelit. Optimizimi i Joe Biden për ndonjë armë pushimi midis Izraelit dhe Hamasit nuk përkon me ngjarjet në terren, ku ushtria izraelite po kryen sulme të shpeshta ndaj të zhvendosurve dhe bazave ushtarake të Hezbollahut në Yemen. Zyrtarët izraelit, duke folur në kushte anonimiteti, i thanë Reuters se komentet e Biden erdhën si befasi dhe nuk kishin bërë në koordinim me udhëheqjen e vendit. Hamasi po vazhdonte të nxiste kërkesa të tepërta, thanë ata, çka ka shtyr kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu të shpalos një vizion për Gazën pa autoritetin palestinez. Benjamin Netanyahu tha të martë se ai ka rezistuar vazhdimisht presionit për t'i dhënë fund luftës në Gaza para kohe dhe se ky qëndrim ka mbështetjen popullore të Shteteve të Bashkuara që do të na ndihmojë të vazhdojmë fushatën deri në fitoren totale mbi Hamasin. Në një deklaratë e cila vjen si përgjigje e tij ndaj komenteve të presidentit amerikan Joe Biden që paralajmëroi kundërhumbjes së mbështetjes ndërkombëtare nga qeveria e djathtë e Izraelit, Netanyahu vuri në dukë një sondazh që zbuloi se 82% e amerikanëve mbështesin Izraelin ndaj Hamasit. Babai i pilotit rus, që dezertoi nga ushtria vitin e kaluar, tha se nuk ishte i befasuar kur dëgjoi për vdekjen e djalit të tij disa ditë pasi policia gjeti trupin e tij të qelluar për vdekje në Spanjë. Maksim Kuzminov, pilot rus, u largua nga Rusia në gusht 2023-shit, duke fluturuar me helikopterin e tij në Ukrainë nga via e frontit dhe duke u dorëzuar tek autoritetet. Ai u gjeti vdekur në Spanjë në datën 13 shkurt, ku thuhet se jetonte me një identitet të rrem. Sigurisht që prisja t'i ndodhte diçka, tha Sivaev, tradhtari është tradhtar, tradhtoja dhënën e të afërmit e tij, tha babai i pilotit. Autoritetet spanjolle po hetojnë vdekjen e Kuzminov, por ato kanë ofruar pak informacion deri më tani. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë seri informative për zhvillimet më të fundit dhe lajmet përditësuara mund të na ndiqni në abcnn.com gjithashtu edhe në rrjetet sociale. Nga unë Loneta Prokni, natën e mirë.